edhe në mërgatin tonë. Darkë të gabuare ka cilësuar lideri i vetëvendosjes Albin Kurti takimin e një dite më parë mes kryeministrit shqiptar dhe liderve politik në Kosovë. Nuk e dini se kjo ka qenë darka e fundit, por ai ka darkuar me njerëz të cilët nuk janë duke qeverisur as mirë as drejt. Qeveria e Kosovës dhe pushtetin përgjithësi e ka kthyer politikën në një regjim i cili sundon me popullin e nuk i shërben atij. Taksa ndaj produkteve serbe shes si një përgjigje të duhur, por pavarësisht kësaj, për Kurtin ky nuk është një hap i menduar mirë. Nuk e kanë menduar mirë taksën, nuk e kanë planifikuar gjatë atë. Nuk kanë biseduar me komunitetin e biznesmenëve shqiptar. Se si ne do ta ndërtojmë ekonominë tonë prodhuese që zëvendëson Serbinë. Mirë po, pavarësisht se nuk është planifikuar e menduar mirë këtë taksë, ajo tash nuk bën të hiqet. Taksa duhet të mbetet, qeveria duhet të shkojë. Për liderin e vetëvendosjes, presioni ushtruar nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për heqjen e taksës nuk është një kërkesë drejt për drejtë e tyre, por po transmetojnë një kërkesë të Serbisë. Në momentin kur hyn në pazare me Serbinë, faktorët ndërkombëtar shndrohen në ndërmjetësues. Kërkesa e tyre nuk është e tyre. Kërkesa e tyre është kërkesë e Vučićit. Ai u thot faktorëve ndërkombëtar, u thuani shqiptar. Pra ne nuk duhet ta lexojmë këtë si trysni të ndërkombëtarëve, por si transferim të kërkesës së Vučićit. Edhe ne ndërkombëtarëve duhet të themi që kemi kërkesa për Serbinë. E megjithatë, në rast të një tërheqje të Kadri Veselit dhe PDK-s nga koalicioni qeverisës, Kurti shprehet pa hezitim se do t'i bashkonte votat me Ramush Haradinajin për të mbajtur atë në pushtet dhe taksën në fuqi. Patjetër, ne duam që taksat mbetet. Dhe këtë kur themi, e themi me zotimin ton brenda e jashtë kuvendit. I ndodhur në Tiranë me ftesë të një grupi studentësh të shkencave sociale, ai shprehet se protesta e studentëve ka ndryshuar realitetin dhe ka dhënë shpresë për gjithë shoqërinë. Protestat studentore në Shqipëri janë ngjarja më e bukur shoqërore dhe zhvillimi më autentik politik në shumë vite në këtë kohën tonë më të re. Jehona e tyre është përtej arsimit, ndodhemi në një dimër i cili nuk përshkon, por letë mos harrojmë edhe para një pranvere shqiptare që është pashmangshme përveç se domosdoshme. U diskutua në media një takimi ti me presidentin Meta dhe u akuzua se ishte ai që ndikoi tek presidenti për mos dekretimin e Gent Cakajt. Por a ka ndikuar vërtet Albin Kurti në këtë vendim? Unë nuk kam pasur rol në këtë gjë, nuk ka mundësi që bashkimin kombëtar të na e bëj njerëzit e shefit të UDB-s në Kosovë, Jovica Stanišić, pra njerëz si puna e batonazhjit. Ai i cili nuk u dekretua nga presidenti i Republikës së Shqipërisë, është nxënës i instrumentit të Serbisë në Kosovë. Nuk ka shpjegim ndryshe, pesha dhe roli i madh i Baton Haxhiut, përveç se fakti që lidhjet e vjetra nuk janë të vjetra. Dy ministrat kosovar në qeverin Rama dhe mbledhjet e përbashkëta, Kurti i cilëson si fasad që nuk i shërben as pak bashkimit kombëtar të trumpetuar nga të dyja anët e kufirit. Ata ministra nuk janë as nga Kosova as nga Shqipëria. Ata nuk janë as ministrat Romës. Ata janë ministrat Baton Haxhiut.